Mishtër Rezedili, ja ku jemi përsëri së bashku në një tjetër minutazh në dispozicion që ne do të shfrytëzojmë për hapësirën e avokatisë. Është një minutazh i përjafshëm ku ne mundohemi që t'ju japim ndihmë në lidhje edhe me ligjet e caktuara dhe me çështje të rëndësishme që ju prekin qoftë ju vetë si publik. Kam ku pranë Alban Durajn, avokati ynë i cili prej kohësh bashkëpunon me stafin e Rezedili dhe besoj që ju ka dhënë ndihmë deri tani në gjithçka ne kemi diskutuar bashk. Alban, përshëndetje, faleminderit që jeni këtu. Mirë se erdhe. Në çështjet e shumta që ne kemi diskutuar edhe në javët e shkuara, vendosëm që të ndalemi pak edhe tek amnistia. Amnistia është një nocion për sigurisht shoqërore dhe me ligjin përkatës, apo jo? Aq më tepër që te kohët e fundit kemi dëgjuar kritikat shumë për amnistinë, është aplikuar dhe në një mas të konsiderueshme, nëse referohemi dhe informacioneve që na vijnë nga edicionet e lajmeve, shumë persona kanë përfituar dhe në javën e shkuar pra së fundmi, kështu që kemi arsye për të folur për këtë gjë. Ç'është amnistia në vetvete? Amnistia është ligj i cili del nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë dhe parashikon faljen personave cilët janë dënuar për veprat e caktuara penale, cilët kanë marrë dënimin, vojnë dënimin, ose mund t'i ketë filluar edhe procedimi penal. Varet nga amnistia konkrete, cila është miratuar, pasi ne kemi disa amnisti cilat janë bërë pas viteve 90, sidomos pas vitit 97, kjo është amnistia e tretë e cila ka dalë nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Po, bëjmë një dallim midis amnistisë dhe faljes. Po, në vetvete këto dy nocione juridike ose institute juridike çojnë në të njëjtin përfundim. Pra të dënuarit përfitojnë nga këto dy veprime juridike, njëra bëhet nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, kurse tjetra nga Presidenti i Republikës së Shqipërisë. Pra edhe Presidenti ka të drejtën e faljes për personat cilët kanë kryer vepra penale dhe që janë të dënuar, vuajnë dënimin për kategoritë të caktuara të cilët ai i quan të drejtë që të përfitojnë për faljen, për të faljen dhe është një nga kompetencat që ka Presidenti i Republikës së Shqipërisë. Pra e drejta e faljes. Amnistia është rezultati pak a shumë është i njëjtë, rezultati është i njëjtë. Ajo që un dua që të sqaroj dhe të diskutoj këtu me ju është përfitimet që rrjedhin nga amnistia, a është e drejtë amnistia apo jo? Ka dhe një impakt, sigurisht, për dështa diskutohet mbi nocionin. Në shoqërinë tonë ka një impakt tepër të madh. Mund të them që opinioni shoqëror ndahet në dy grupime. Një grupim janë kundër amnistisë, kurse grupimi tjetër janë pro amnistisë. Njerëzit, shumica e shoqërisë, mendojnë që duke u bërë amnisti, kjo nuk është diçka e drejtë, pasi personat duhet të vuajnë për veprën penale të cilën ata kanë kryer. Duhet të vuajnë një dënim të caktuar, ta vuajnë atë deri në fund, dhe nuk është diçka e drejtë, pasi ata mund të quhen si njerëz të cilët kanë kryer. Mund keni një rreziku për një rreziku shoqëror të cilët mund ta përsërisin, edhe kur dalin nga institutet e vuajtjes së dënimit. Po pikërisht për këtë arsye ka disa kushte të cilat duhet plotësojnë personat që ka disa kushte për mendimin tim, unë jam pro amnistisë dhe mendoj që Kuvendi i Shqipërisë edhe presidenti duhet që të bëjnë amnisti dhe falje në mënyrë të vazhdueshme, pasi nuk është dënimi në vetvete nuk është edukues për persona të cilët kanë kryer vepra penale. Ajo çka shoqëria, qeveria në bashkëpunim me njëri tjetri duhet që të bëjnë në koordinim të plot është që ta edukojnë këtë grup shoqëror që kryejnë këto vepra që mos i kryejnë më. Duhet të përgatisin terrenin e nevojshëm, të cilët sipas studimeve të caktuara, pasi ka studime që thonë që personat të cilët kanë kryer X vepër penale e kanë kryer për 1 2 3 4 arsye. Kanë qenë detyruar për disa kushte. Pra, disa kushte. Mbi rrethanat, rrethanat cilët janë më evidente dhe më problematike janë problemet ekonomike. Po. Pra një person i cili kryen një vepër penale për prodhim dhe tregtim të lëndëve narkotike, marrim një shembull konkret, duhet parë historiku i tij, për çfarë ka kryer të vepër penale, çfarë gjendje ekonomike ka, çfarë përbërje shoqërore ka, çfarë përbërje familjare ka, çfarë shtese sociale i përket.
pra në vetvete ne nuk duhet që të merremi me masa represive, pasi edhe studimet kanë treguar që shteti sa më masa represive, sa më masa më strikt jenë përsa i përket dënimeve, duke u marrë vetëm me dënimet, me ndalimet, me arrestimet e tjera me radhë, kjo nuk është zgjidhje. Zgjidhja është rregullimi i ekonomisë, rregullimi i problematikave shoqërore. Po dhe përshtatja këtyre individëve për të qenë pjesë e kësaj shoqërie dhe më pas. Sepse çfarë do të ndodhi me një individ i cili vuan dënimin, të marrim një rast konkret 10 vjet, edhe çfarë do të bëjë ai pasi dalë nga Instituti i Vuajtjes së Dënimit? Po, është një person i cili mund të jetë dënuar për vjedhje, deri përsëri është e njëjta situatë familjare, e njëjta situatë ekonomike. Nuk do ndryshojë asnjë gjë. Çfarë do bëjë ai? Ai mund të përsërisë veprimin e tij. Veprimet të cilat i ka përsëritur më parë, pasi është një njerëz i pashpresë, mendon që nuk ka të ardhme, mendon që ai është pa profesion, është vetëm në mënyrë jetese. Pra ajo që ne duhet të bëjmë si shoqëri edhe shteti është që në mënyrë të vazhdueshme të nxjerrë ligjin e amnistisë, të krijoj kushte këtyre personave që të riintegrohen në shoqëri, duke u dhënë një profesion, duke i dhënë një zanat, duke u krijuar kushte lehtësuese që ata të futen dhe të integrohen në shoqërinë tonë. Mund të marrim rastin konkret që kemi amnistinë e fundit, e cila është miratuar nga Kuvendi i Shqipërisë në 15 mars të vitit 2014, dhe ky ligj, target i këtij ligji janë persona të cilët kanë marrë dënim deri në datën 31 dhjetor të vitit 2013. Dhe persona të cilët përfitojnë janë ata të cilët janë dënuar me gjop deri në 3 vite. Gjatë saj periude. Pra kanë marrë një vendim të formës prerë. Me përjashtim të veprave penale të cilat janë përcaktuar në nenin 6 të këtij ligji. Cilat janë për shembull veprat penale? Cila është kategoria që nuk përfiton? Krimet kundër njerëzimit, krimet seksuale, vjedhjet, vrasjet, dhe krime të rënda të ndryshme, kategorizohen si të rënda, po. Cilësohen si krime të rënda dhe ligjvënësi e ka parë të arsyeshme që mos t'i fusi këto kategori në këtë ligj. Mos t'i përfshi. Mos t'i përfshi. Por ata që përfitojnë janë edhe të miturit, të cilët 19-18 vjeç, që kanë mbushur në datën 31 dhjetor të vitit 2013, 18 vjeç edhe poshtë, përfitojnë nga ky amnisti. Gjithashtu përfiton edhe target grupi i cili cilët janë femrat në moshën 50 vjeç dhe meshkujt në moshën 60 vjeç. Gjithashtu, ata të cilët përfitojnë janë të gjithë të dënuarit, cilët janë dënuar me vendim të gjykatës deri në këtë datë, dhe i shuhet 1.5 për femrat, dënimi 1.5 vite dhe 1 vite për meshkujt. Kemi një telefonat, një pyetje, me sa duket një shikues është i interesuar. Alo, përshëndetje? Alo? Po, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit zotëri që po telefononi, cili është qëllimi juaj? Atë duhet të di e kë një vit fare që është bërë. A njëhet për lirimin e kusht, apo jo? Urdra? Edhe një herë mund të përsërisë të pyetje? Kë një vit fare që është bërë, a njëhet për lirimin e kusht, apo jo? Në çfarë date është dënuar personi? Në 2012. Po, përfiton. Për lirimin e kusht, a njëhet për një vit fare? Urdra? Për lirimin e kusht. Po, futen edhe personat të cilët janë me lirim e kusht, i shuhet kjo... Nuk më kuptuat. Po, mund të marrë... Po, jeni pak më i qartë. E quajnë që ka marrë 4 vjetë dënim, për shembull. Po. Kam kryer 2 vjetë. Po. Dhe ky vit falje, a njëhet për lirimin e kusht? Dhe me dhenë, është i amnistuar apo i falur? Është i amnistuar. Me ligjin e fundit është i amnistuar si... është i shuar si dënim. është i shuar si dënim? Po. Pra përfitor, je objekt i këtij ligji. Po, kuptoj, po duhet të di në qofë se unë ka të deta jetë për kusht tani, apo jo? Jo, nuk jep se ta jetë është për kusht, sepse në qofë se a i ka një vit dënimi, ose 2 vite, sepse është nga me gjop deri në 3 vite, ju e përfitoni këtë të drejtë. Jo, akuzë është rënd, akuzë është për vratësi, për shembull. Për vratësi? Po, si, për vratësi është dënuar
3 vite? Po, prit, po marim si shemull tashëm. A, po, në që se ju duhet ta përsaktoni një parmi për penale është. Atëhere, për tentativë rasti, dënuar me 8 vite burg. Kjo është një vepër penale e cila nuk përfiton. Është përjashtuar nga amnistia. Po, pra, po, ka përfiton një vit falje, mos gabojmë. Po, pra, po, jo këto vepra penale, me përjashtim të këtyre veprave penale, cilat janë përsaktuar në 1996. Pra, përdënime më të leta, zotri. Përdënime më të leta. Kjo vepër penale është e përjashtuar... Po, është e përjashtuar. Në basën 1996, të këti ligji është e përjashtuar. Atëherë, zotri, falemderit për pyetjen. Besoj që në përmjet rastit tuaj, morën shëmbull dhe shumë shikues duke dëgjuar se çfarë përfshihet dhe çfarë nuk përfshihet. Në fakt e theksuam, me sa duket zotëria ka qenë duke u përpjekur të kap linjën dhe nuk na ka dëgjuar. Jo, kjo është një, domethënë është një pyetje e drejtë, pra persona të cilët përfitojnë një vit falje, një vit meshkuj dhe 1.5 femra, janë persona të cilët sankcionojnë ose përjashtojnë në 1996 që i situam më sipër veprat penale, të cilat janë të rënda, siç mund të jenë tentativë vrasje, krime seksuale, vjedhjet dhe shumë vepra të tjera të cilat janë të përcaktuar më gjithësisht në këtë ligj. Pra, ju keni defletorën zyrtare për kemi këtu krimet kundër jetës, vepra penale të kryer me dashje kundër shëndetit, krime seksuale, vepra kundër lirisë së personit, vepra penale kundër moralit dhe dinjitetit, vepra penale kundër fëmijëve, martesës dhe familjes, vepra penale kundër pasurisë dhe në sferën ekonomike, vepra penale kundër falsifikimit të dokumentave, vepra penale kundër mjedisit, vepër penale kundër pavarësisë dhe rendi kushtetues dhe një sër vepra të tjera penale, të cilat janë të cituara në këtë ligj dhe përjashtojnë persona të cilët përfitojnë nga ky ligj. Pra në rastin konkret, zotria këtë që tham, po. Nuk përfiton. Faljen. Pasi ka të bëjë me tentativë vrasje kështu. Ajo çka ai mund të kërkojë është të bëjë një kërkesë për lirim para kohe me kush që e përmendi vetë. Sigurisht një pyetje kisha unë të fundit, në qoftë se bëjmë një krahasim me amnistit që janë bërë deri tani, ka pasur përmirësim në aspektin shoqëror dhe social që në përmendë? Ne nuk kemi parë deri tani, të paktën unë nuk kam marrë në dorë ndonjë projekt të veçantë se çfarë është bërë me personat të cilët kanë përfituar nga kjo amnisti. Personat të cilët përfitojnë, numri i tyre është rreth 900 dhe sa, të cilët është target grupi i cili përfiton nga kjo amnisti, por unë të jemi sinqertë, nuk di që të ketë ndonjë projekt konkret për... Në lidhje me atë që diskutuam pak më parë, pra që shoqëria është ndarë në dy grupe. Të riintegrohen në shoqërinë tonë. Por ne duhet të kuptojmë si shoqëri që personat të cilët janë të dënuar, ka marë dënimi dhe dalin pas kryes së këtij. Është një pjesë që duhet parë, pra. Kemi dhe një telefonat fundit. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje. Atëherë, zotrin, a thoni shqetësimin tuaj? Po, ai ka 28 muaj të lejuar pa dënuar për drogë, 500 drogë, dhe nuk ka lejuar. Mund ta ulni pak zërin e televizorit se nuk e dëgjoj mirë. Uleni pak zërin e televizorit. Po. Ka 28 muaj për drogë. Po. E nuk ka lejuar. Është dënuar për drogë. Për prodhim dhe shitje të lëndë narkotike. Pra kjo është një vepër penale e cila në basën 1996 përjashtohet si nuk përfiton. Nuk përfiton në basë të këtij ligji, personi e afërmi juaj nuk përfiton, sepse e përjashton ligji për amnistin. Ligji 6 e kap? 1996 i ligjit për amnistin. Po, me lëmë e shpirësi, të një 3 muaj ka njëllë. Urdro? Nuk përfiton se përfitu një vitin, e ka përfitu një vit? I kanë betur të 3 muaj. Atëherë, sepse jemi në fund të kohës, se falenderojmë zotrin për pyetjen. Zotri, falenderit, për derisa është e përjashtuar në ligj, do më thënë, sa do pak dënim që ti ketë mbetur zotëris, qoftë edhe një dit, nuk përfiton, sepse është kategoria përcaktuar në 1996 të ligjit. Është ndaluse dhe kjo e ndalon. Nuk përfiton amnisti. Na iku shumë shpejt koha. Atëherë unë të falenderoj, do të shihemi sërish bashkë sepse ju falenderoj dhe unë për temat që diskutojmë.
Ne kuptojmë që nuk mund të zgjidhet gjithçka në një kohë kaq të shkurtër, megjithatë besoj që sado pak ndihmojmë individët me ato që themi. Faleminderit, punë të mbarë, ju pres përsëri. Atëherë, miqtë Rezedilli dhe unë ju falenderoj që na ndoqët, ju përshëndes, do shihemi në hapësirat e tjera përsëri këtu së bashku.